Ish-ministri I Mbrojtjes Fatmir Mediu deklaroi para gjykatës së posaçme se nuk ka asnjë përgjegjësi penale për shpërtimin e Gërdecin në vitin 2008. Duke u kërkuar ndjes familjeve të viktimave, Mediu tha se me dorëheqjen e tij ka mbajtur përgjegjësi morale. Ai gjen me përgjegjësi drejtsinë e shkuar dhe të tashme, ndërsa deklaroi se s'pak veproi në kundërshtim me kodin e procedurës penale dhe nuk solli asnjë provë të re në proces. Mediu ka shprehur edhe një herë keqardhjen se I takon asaj që ka ndodhur në Gërdec, pasojave të ndodhura prej saj, por duke përjashtuar veten e tij apo përfshirjen e tij apo pasojat e tij dhe fajin e tij ligjor sa I përket shpërtimin e 15 marsit 2008 në Gërdec. Nuk ka sens juridik, ka thënë Zoti Mediu, që të mos konsiderohet si e parashkruar një çështje për cilën prokuroria ka kaluar më shumë se 10 vite jo vetëm pa marrësit pa ndehur, po edhe pa kryer asnjë lloj veprimi dhe kohë gjatë cilës unë konsiderohesha I pafajshëm. Zoti Mediu ka cilësuar si jo korrekte vendimarrjen e gjykatës posaçme në lidhje me mos pranimin e pyetjes së një sër dëshmitarësh të kërkuar prej tij në proces, mes cilve janë fakt zyrtar të huaj, zyrtar të lartë europian, por edhe të NATO-s, mes cilve ish këshilltari për sigurinë I presidentit amerikan dhe ish komandanti suprem I NATO-s, zëvendës sekretari amerikan I mbrojtjes, ministri gjerman dhe italian I mbrojtjes, të cilët sipas Zotit Mediu kishin vetëm një interes të vinin për të dëshmuar të vërtetën se cili ishte roli I ministrit në gjithë ndërmarrjen dhe në procesin e demontimit të armëve dhe municioneve në Gërdec. Duke I marrë njëra pas tjetërës të gjitha pretendimet e SPAK, ka mohuar pra që ai të kishte përgjegjësi në këto halka pra burokratike nga pozicioni I tij si ministri, aq më pak që të kishte konsumuar elemente veprës penale të shpërdorimit të detyrës apo të shpërdorimit të detyrës nga zinxhiri ushtarak komandues. Edhe në nisje të kësaj të këtij deklarimi të lirë, por edhe në përfundim të tij, duke shprehur keqardhjen mbi atë çfarë ka ndodhur në Gërdec, dhe duke thënë që deklarimet e tij të vijueshme kishin qenë minimale sa I përket ngjarjes gjithmonë për të mos lënduar edhe personat e dëmtuar prej saj, në përfundim e ka mbyllur fjalën e tij me pretendimin se është I pafajshëm dhe ka kërkuar zbatim të drejtë ligjit nga ana e gjykatës.